se keni ardhur në programin më të ndjekur në Shqipëri, në Itali, në Kosovë, Maqedoni, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në Azin Juglindore dhe gjithashtu ku atje ku njerëzit nuk kanë ujë të pinë në Afrikë. Mirë se keni ardhur dhe faleminderit për 100 milion klikime në puntatën e parë dhe 300 milion klikime në puntatën e dytë, por ka një gjë që ne nuk ja kalojmë dot. Ai është programi për puthen, por sonte unë do bëj skenare që ta thyem audiencën, kështu që regjia më njofton një herë pas here nëse audienca do thyhet, do ja kalojmë programit më të ndjekur në Shqipëri për puthen. Kështu që fillimisht do të tentoj të heq kopsën dhe do të shfaqet barku im si balena blu. Sara, u rrit? Thuaj. U rrit audienca? Jo. Qa të bëjt tjetër? Të heqë ndoshta atletet që mbajnë njerat djatë ka shkavall, apo këputët, fali? Apo të heqë ripin? Nduke se po rritet audienca. A? U rritmi? Ja, ja, sepse të dashur miq, unë e kam menduar, unë e dija që audienca nuk do të rritej, por gjithsesi e kam edhe një plan B, unë do filloj të sajoj skenare si ku njerëzit zihen në këtë studio dhe pastaj ato të dalin nga studio dhe dikush do i filmoj me celular dhe ato të bëjnë sikur aktrojnë. Kam përshtypjen që me këto do thyejmë rekorde shikueshmërie. Mirë se keni ardhur edhe një herë në Expuls në Radio Televizionin Ora, por pavarësisht gjithë tyre që thash, kolegu tim të dashur, Tit Sejdini, ose ndryshe Shef Titi, i kemi bërë një kamera të fshehtë, që është një nga rubrikat e këtij emisioni, që urojmë shumë të thyej rekorde shikueshmërie, për thënë të drejtës se pastaj do ta bëjmë lajm tek Ora News, tek Departamenti i Informacionit, siç ndodh vërdall të dashur miq. Shef Titi në futëm në kurth bashkë me regjizoren, ensajuam një skenar shumë të lezetshëm. Ai u nxe, më goditi me një shishe ujë, tha dhe fjalë të tjera, kështu që shijoni një Shef Titi që njerëzit mezi presin ta shohin Shef Titin e vërtet në ekran. Pas pak në studio me një super performance. Së s'pa fillojmë. Fjeli njëherë. Nga? Dhe dhe gjëti. Pra ndaj vjenë. Para se të fillojmë të them një dy gjëra para se të fillojmë regjistrimin. Çfarë ka ndodhur? Kam një 3-4 ditë që më bëhen telefonata nga lart. Emisioni nuk po shikohet më. Ka një shikueshmëri zero në YouTube. Edhe shefat janë shumë të pakënaqshëm me performancën tuaj. Si se kjo dhe moj? Ta ashtje? Jo, e kam seriozisht. Pse për YouTube punojnë? Unë nuk e di për çfarë punoni, tash i mua më thanë për t'ua thënë edhe Ti duke gjithë kohë që je me nerva, që je atharuar, gatimet janë pothuajse të njëjtat për ditë. Kështu që shefi më tha ose e bëjmë tamam. Edhe kjo dhe moj, ishte edhe kjo, që e tallesh tim duket. Jo, jo, kam seriozisht. Po ima, unë kam 4 ditë, si lati ju 4 ditë. Edhe më vjen mas 4 ditë, qoftë se të ka ardhur ditën e parë që të ka ardhur në njoftimi janë notifikimi. Ka një mesazh sepse më thanë që ta lë deri 4 ditë që të shikojmë se ku do shkojë situata. Po më mëlla një telefon, s'kishit apo është telefoni me lek. Po më një mbledhje të organizuar dot, se duhet ta thon ti. Sepse unë jam regjizore e emisionit. Po s'ka lidhje me shpirt, bëhet mbledhje dhe flitet. Atëherë po ua them, nëse performanca juaj nuk është e mirë, emisioni do mbyllet fare. Nuk po mund të më bëni. Po, qose ka ardhë... Avash. Kush 31 më? 31 djetorë. A do mbyllë emisionin, ti thu 31 djetorë. Emisionin mbyllët nesër. O, shefon, do bërë... Po, jo, më la, jo, ç'është kjo? Ç'është kjo? Do regjistrojmë 31 janar, që timi trasëtiu dhe 1 janar më gjesë. 1 janar më gjesë, unë jam pushim shoku. Më regullë? Mos të tregovë... Qështë të transmituar në 1 janar, e të të Ta shofim një këtë punë, ta shofim një këtë punë, i e që të theti këtu mu, që unë paskara performansa. Performansën nuk pa dërgon ti mu, vajzë e mbarë. Nga vjeti, nga patosi vjen. A ne nga patosi vjen, si i dërgoj këtu me... Apo ky nga... A ne... Carbonara. Së pa dërgon as ti as kush. O e ti, që është kjo performansa? Që personale fare? Për performansa, që është kjo performansa? Pase performansa... O e ti, performansa... Gjo se një dit jam keq, mu s'ka thonë njeri që sot i dobet, sot i... I kanë thëmë për nga lartë. Si nga lartë?
E kanë konkretisht për titin apo vetëm për të dy? Konkretisht për titin. Unë jam rregull, domethënë. Ti je në rregull. Ti nga karbonara, ti je në rregull ti. Nuk e di, Lali. Ça dush bëni? Unë nis emisionin tim. Ça dush të bëjmë? Sharon me njërin me njëri tjetrin se ti. Unë rregull jam më shpirto. Unë thjesht shpyj butonat për të gjerë një atë që bëni ju. O Sara, unë jam në rregull. Dal përpara kamerave, ju jeni. Zjeni ju të dy, gjë që është dukur nga kamera, ju të dy nuk shkoni një me njëri tjetrin. Tash ç'a them unë? Po ta mbyllim fare, pra unë rregull jam. Po mbyllim, mbyllim kam rregull, emisionin rregull. Tim. Unë nis. Ju them atë që më than. E mbyllim dhe marrim punën. Ti je dakord për ta mbyllur? Po me sa të fikën drita të hija me shtëpiun. Nuk më intereson shumë tash. Meqë unë performanca i si kjo. Ata kështu sliet oti të mes rrugë. Unë ky jam këtë bëj. Gjose si jeni ju të kënaq. Ju jeni kënaq here? Po unë jam në rregull. Po ta flasim bëherë pra çak shkon keq. Ky që nxefet, mos nxefet më trisi performancën, ndryshoj ngatimet. Atëherë më fal, moderatori ti emisioni jeti? Po. Titi është kuzhinier? Po. Në momentin që ti ndërhyn, pse Titi bëhet me nerva? Ktu çalon e gjitha dhe ti ke 5 emisione që nuk flet o vlla. Nuk flet fare. Është faji im atëherë. Po tash është faji jo. Po pse është faji këtij o shpirtos? S'është faji im tash. Bën mirë Titit që Titi mos bëhet me nerva. Po tani unë s'do i marr te mena Titit se dhe unë kam çfarë di më? Kastravec ti. Fa ku do u fajin ti më vlla? Unë nëse ty s'të pëlqen, ec babe për karbonar. Ec buri dhe se s'rri un çaj drasa me ty. Tash të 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 ose nga emisioni do ikim të dy dhe s'ka. Jo më. Hajde bëjmë një gatim pa fol fare. Po më, bëjmë gafsho me mece. Po pra, po tash kshu i vjen se ky s'flet, ky ka. Qeshë ty, a? Sara, nuk e di, nuk e di. Do keni edhe për këtë se vendimet nuk jepen në, nuk i thuhet regjisorit për të marrë vendimin e emisionit. Se ky emision s'ka autor. Po thoa, erdha u thash, tash hajde ku diun. Ti bën transportin e fjalëve ti, a? Transportin e fjalëve, po ato që më than për ta bërë, erdha për ta bërë. Po ta bëj ti vetëm pra. Ç'a të bëjmë? Emisionin. Unë po e bofsha mo e bofsha mbrek, se nuk bëj mo emision. Në qo se përqeni emisionin, për qa ta bëj? Qeshti të njojnë e mua? Pa, s'ka lidi për qeshti, të bësh gatimet, do marrë gatimet. Po jo, më vla, se s'ka nevoj fare. Mërë e ve një kamerën këtu, qo se doni, e unë s'klas fare. Edhe kjo të quat kafshoj me mese. Po, qeshti, se ke drejti. Dil me dil. Ti do regjistrojm se unë s'kam kohë. Po i ka ti gjëra të tjera për. Kush ti bëri gjëra aty? Unë të na lova të bëj gjëra. Ikë valla bëj çat dush. O Tito, duhet të shkojmë bashki, duhet të mbaroj provat për vitin e ri. Kam ekspulsin tim që duhet të filloj. Dhe unë do të pengoj ti. Po ta ndajmë pra se s'po ndajmë çfarë do bëjmë. Po s'ka për po sot jo i. Nëse bëj ç'të duash. Hajde shtunën, hajde shtunën. Çto bën pushimun? Po do të kryej ti pushim po pun. Po të bën se je shef e kuzhinës, se ke bërë detyrë, normale që do vish. Hajde pra ti shumë ta bëj emisionin. Unë s'bëj më emision tash i direkt më saj. Po pse nuk kam nerva. Si? Pse çtu nuk do bësh? Do sterosh. Po më. Po s'është marrë më vendimi. Për mu le ta mbyllin, jam dhe unë më rehat, se s'kam se të prish ditën time. Ty s'vjen keq për emisionin, ty. Nuk ka lidhje emisionin, mërë se s'kam angazhime tjera më titë, dhe unë nuk e kam për detyrë që t'vi këtu. Po i ka vla, po i ka vla. Qëve, të qapë ju, vetëm këtë emision, bëj? Të që... Ja. Po si jo mërë bubë jofët? Do vazhdosh emisionin vetëm? Ja. Do e mbyllim? E mbyllim. Kur e mbyllim? Kur dush ti? Nuk vazhdoj me titin, qa dush të bëj? Së m'intereson. Nuk merë është do të vesh me ty mu tito. Po mi më qo se nuk merë është vesh me mu, atë e ikë në diqonë, blenë e patë vesh tjera. Se më vesh, unë nuk shetë zvesh. Hajde, ikë. Mos më qiko më? Mos më qikore? Po nuk bëhet shumë mu tito, se së shpura. Po ikë e tashi! Jo, kjo nuk e di, do e bëj problem. Merë qik mikrofonin, Sara.
Po, o, rob, ku t'i keni, pra. O, rob, ku t'i keni, se marrë ndjedhët mishin. Marrë ndjedhët mishin, kastra vesë, dregji. Unë nga gjusha, ti nga firi, hajt i fusim e i shrejt.